ishte një nga dera banjos që vërtiti Ramaik. Ramaik është britma e kapslëkut. Kush është kaps, bërtasi, Ramaik. Edhe mund ta ketë një çlirim të përkohshëm. Mirë, po çka ti thua shtyre, del në banjo atje Ramaik. Edhe unë po e imaginoja... Dhe ndori kokën aty, për me njëno pjesën poshtë si ishtë. Edhe aty dhe aty e kam e, Ramaik. Ramaik. O, sot, oh, mirë. Shumë falim dhe, po, po, po. Jo se, duke pas me në atë, në shova dhe unë një, oh. Shumë falim dhe e gjithë, edhe... Beni tha që kur jenë takuar një herë, ka bërë pytjen, në fakt ma ka bërë disa herë pytjen, si shma bende shumë tjerë, po si nuk lodhesh o Buridheut. Në fakt lodhem, si nuk lodhem, lodhem. Por, kush nuk lodhet? Ja, ja, zbriti poshtë Dorian Dejtën. E kishtë të zëri më të qliruar. A? E pa, aty do këthejet prapë, s'ka problem. Me 25 prill, aty e ke prapë. Po thosha që kush nuk lodhet kur punon dhe kur ka barë të madhe për të mbajtur, jo vetëm për veten, po edhe për tjerët, unë nuk besoj se ka ndo një prind që nuk lodhet. Nuk besoj se ka ndonjë grua, pashorte, nën që nuk lodhet. Por nuk besoj po ashtu se ka ndonjë prind, ndonjë nën, ndonjë babë që të nesërmen nuk ngrihet përsëri herët në mëngjes për të vazhduar përsëri të punoj pa u lodhur derisa në fund të ditës gjatë, ndjehet përsëri lodhur, dhe përsëri, e përsëri, e përsëri, bënd një të një. Dhe ne këtu, sot, natyrisht që kemi shumë arsye për t'i thëmë vetës, hajde, ulemi, edhe bëjmë muhabet. Hajde, ulemi edhe leta lëm këtë punë se u lodhëm. Hajde ulemi se në fund fundit shumë kemi bërë, shumë jemi lodhur dhe e meritojmë që bëjmë pushim. Por, siç prindrit në një familje nuk mund të bëjnë kur këtë asne, nuk kemi të drejtë që të flasim me gjuhën e lodhjes, që të flasim me gjuhën e paknajsisë, që të flasim me gjuhën e mërzisë. Gjitha këto i kemi. Gjitha këto i kemi. Unë jam i paknajgjur. Kush nuk është i paknajgjur, nuk ka asë një shansë që të gjej motive për të vazhduar për para dhe në këtë moment ndahen edhe njerëzit. Në këtë moment ndahen edhe karakteret. Mes atyre që janë të paknaqur dhe prandaj vazhdojnë me këmbëngulje përpara dhe mes atyre që janë të paknaqur edhe ulen. Mes atyre që janë të paknaqur për lartësinë që kanë arritur dhe duan me çdo kusht të arrijnë majën që i kanë vënë objektiv vetes dhe atyre që arrin deri në lartësi dhe pastaj dëgjojnë këmbët që u thon u lodhëm, dëgjojnë zemrën që i thot po plas, dëgjojnë mendjen që i thot ore gjej rrugë të shkurtër. Boll. Po si mund themi ne
Bol, kur Maja, ku Shqipëria duhet ngjitet me pa tjetër, është misioni ynë. Si mund të themi ne Bol, kur sot, më shumë se asnjëherë tjetër, vjet në provë karakteri ynë? Si mund të themi ne Bol, kur jemi duke vazhduar një luftë të egër në dy fronte për t'i fshirë të gjitha gjurmët e një tërmeti që do kishte gjunzuar një elefant, por ne nuk na gjunzoi, dhe për dal nga tuneli një pandemie që gjunzoi gjithë botën. Por ama prej ku ne shqiptarët, ne Shqipëria që nuk jemi as ndër të pasurit, as ndër më të zhvilluarit, as ndër më të mëdhenjt e këtij kontinenti, sot jemi atje, jemi në fashën e parë, bashkë me të tjerë që janë shumë më të mëdhenjt se ne, për ritmin e vaksinimit dhe për shpejtësinë e daljes nga tuneli pandemisë. Si mund të themi ne Boll? Si mund të dëgjojmë ne atë zërin e brëndshëm që gjithmonë e shoqëron njeriu, gjithmonë e shoqëron çdo komunitet, gjithmonë e shoqëron çdo shoqëri, çdo komb, në momente kur testohet karakteri, në momente kur sprovohet vendosmëria, në momente kur sfidohet kurajoja dhe durimi? E kemi bërë ne, shqiptarët, e kemi bërë jo një herë, e kemi bërë disa herë në historinë tonë, mëkatin e dëgjimit të këtij zëri të brendshëm që vjen përpara nesh përmes korrierësh që kanë trajta të ndryshme, në kohë të ndryshme, me emra të ndryshëm, për arsye të ndryshme, po që të gjithë na ftojnë të bëjmë të njëjtën gjë, të gjejmë një rrugë të shkurtër, të shmangemi sfidës vështirë, të mos vazhdojmë ngjitjen, por të fillojmë rëshqitjen, të mos e shohim sfidën tonë në sy, por të bëjmë hile, të bëjmë skuthin. Kështu ka ndodhur, kështu ka ndodhur momentet kur kjo shoqëri, kjo bashkësi shqiptare është sfiduar nga provat forta, dhe në moment të caktuar është dorëzuar duke ja lënë fatin në dorë këtyre lloj korrierve. Një korrier i tillë ishte Haxhi Xhamili. Haxhi Xhamili gjeti shqiptarët në një moment kur ata ishin të mërzitur, ata ishin të çoroditur, ata ishin të lodhur. Ata donin me patjetër një udhëheqës, doni me patjetër një drejtim, edhe i mori i qoj mbas Berihajt. Hajde quna mblidhuni t'i bim kënej, se di unë i rrugë të shkurtër, që do në nxjeri aty ku jeta është fush me lule. Dhe ajo që ndodhi ishte katastrofike. Kështu ndodhi edhe në momente tjera, dhe kështu dhe në momente përpara Haxhi Xhamilit. Qa ishte Rapush Xhaferi? Një tjetër korier që foli me shqiptarët për mes njëtit zë, zërit që nafton të marim let, zërit që nafton të bjem shkurt, zërit që nafton të nështrojmë i ati cinizmit, që e shohim dhe dëgjojmë çdo ditë në gjitha kanalet, portalet, pasqyrat, ku gati sa s'na e thonë troç, nuk bëhet ky vend, nuk bëhet ky vend, nuk bëhet ky vend, kështu që o mete për vete, të kapim që të kapim. Dhe Rapush Xhaferi, me autokolona, makinash, që të gjironin goma, brithë të gjithë Shqiprin, e pristin me valë, e pristin me këngë, se ju dha lirin, ju tha burrave, hej, po u lodhë të burra, për qaj lodhë, një mërë, shkoni më në kafe, shkoni më në kafe, shkoni më birari, se më keni mu,
Mi-yap një, unë ju jap dy. Mi-yap një dy, unë ju jap katër. Mi-yap një katër, unë ju jap tetë. Lutën mensh burrat. U të merrun gratës, po kuptoshin në ç'a bëhet. Shit bakti, shit shtëpi. Çoj, karapushi gjitha. Gratë e shkreta, e ndjeni që këtu ka i gjë që shkose, s'ka mundësi. Ore burr, ore, me gjithë men, po qa flet, më ka marru kjo pun, ka marru kjo muhabet, edhe hop, gjitha, tje ke biraria, futja muhabetit, sport, politik, edhe, jep një, merë dy, jep një, merë dy, gratë të i lutë zotit, isha dhe o zotë, erdi kjo dit, po ishte Saliu, që e kishte bekur, rapushin, Suden, Vebiun, i thoshe shqiptarve, futin i lekët, janë bankat që solli demokracia, janë paret pastra, futin i lekët, jep një, merë dy, ku erdi që u mush, kuba e budallikut, dori Sudja, diku knejk, në pëngjere, marë hëllo e tha, Sudja shkret, marë hëllo e tha, edhe ato dy të funit që ku ngeci loja, dy gishta në sy, u qorru gjithë Shqipnia. U qorru gjithë Shqipnia. Edhe u bon shqiptarë si pula qore që hudheshin përpjet të rrethuar nga zjarri që e ndezën vetë. Sa vite u deshën? Tani do thoni ju, po që pun kemi, që li jo ju, se ju se thoni, po ka tjerë që e thoni që po më të gjojnë, po që li dhe ka kjo, po pse që kujtoni ju, se kush është Luli? Luli është korieri radhës, që për cjell po atë zë që vjen nga fell, brënda nesh, që gjithë historinë tonë në ka penguar ne, si shqiptarë që të ngjitemi në majën, ku në ka parë Zoti kur ka bërë Shqiprinë. Shikoni rreth e rrotull. Një vend kaq i vogël që i ka të gjitha. I ka të gjitha. Një vend kaq i vogël që preket nga dy dete njëri më i bukur se tjetri. Një vend kaq i vogël që ka majat e maleve me të borë gjatë gjithë vitit dhe ka brigjet fantastike, jo vetëm të deteve, po të aq shumë lumejve që përshkrojnë trupin e tij. Brënda cilit janë plaja e kodrinat pa fund me pyet mrekullushme, me lichenet pa numërta. Unë mendoj që Zoti Shqipërinë ka bërë ditë në djelë kur ka qënë pushim. Ska pas shumë pun të tjera dhe ka thënë, po e bëj për telhakët vend. Dhe qare ka penguar Shqipërinë që tjetë sot? Në majën, ku shqiptarët mund ngjiten duke shfrytzuar për njëri tjetrin dhe me njëri tjetrin, dhe natyrisht për të mirën e tyre, të familjes tyre, gjithë këtë pasuri që ja ka dhënë Zoti. Dora e mbrapsht e robit, që është vënë në lëvizje, sepse vetë ne kemi rënë prej ati zërit që na thot, po mos më burë se është më e letë kjo punë, po mos një njërës se kjo punë është kollaj fare, ju mi jep një votën dhe unë ja u bëj jetën në fush me lule. Luli është rapushi me një pamje tjetër që nuk vjen si shpëtimtari i vetëm, por me të njëjtën autokolon, me një ndryshim. Autokolona rapushit kishte makinat vjetra. Autokolona e lulit kushton 4-5 milion euro. Dhe ju e dini se nena e kanë thënë patronazhistët, se patronazhistët dhe nuk i shpëton asnjë gjë. Ju e dini kush është brënda atyre makinave. Me xhamat zi që çojnë dhëndrin rrugëve të Shqipërisë. Brënda atyre makinave janë ata që me zipresi 25 pritin për të rihapur bingot.
me emër dhe me mbiemër. Ja u ka premtuar. Bingot nga e para. Pse? Po jeta është e kollajshme më vllai, nuk pse duhet rrimne? Pse duhet rrimne të lojmë se lulin në fakt jetën e ka pas fjoll. S'ka bëj punë deri më sot edhe vetëm është ngjit. Është ngjit si a kukla që e majnë me të mira. Kemi pak alamojnë se ku i vejnë kuklat? Te kokë e krevatit. Nuk i lejnë në rrugve. E kam vua ty. E gjeti Saliu kuklën që t'ja unëzirë i shqiptarë për para, t'i thot, partia e re demokratike. Cila partia e re demokratike? Po mirë Saliu, po u bashku dhe kryshku tjetër, i liri, janë dy. E kur disi kuklën, si mbas rastit e dëshirës, edhe Luli i herbot Batman, që thot do kërcej tek qatia e kryeministrisë do ta marrim pas zgjedhje, sepse populli e ka vendosur. Edhe i mbliden gjitha Spider-Manat që turren nëpër mure, edhe që lën pas ndotjen e gjithë jo mureve, po të imazhit Shqipërisë. Dhe po ky Batman bëhet Barbie me flokë zeza. Bëhet Barbie, edhe shkon kudo, edhe ju këndon ninullat e jetës re që do vi, mjafton që ju t'ja jep një ato të shkret vot. Aman, thot, vetëm këtë m'jep, thot, se pastaj i di unë të gjitha. I di unë të gjitha. Ja kjo goca për shumë. Është unë dëpreva ku përthosha e kjo goca, sepse doja... Oh.
Oh. Ore, unë nuk hi, kujtës mos bish tje. Se nuk jam let bish për lullin, e kupto. Kujdes. Kujdes. Kujdes se patronazhistët shikojnë. Kujdes. A, e këtu mërëna tani. Këtu mërëna. Bravo. E boni dhe tyrën. E boni dhe tyrën. Se këta këtë kanë, rama ikë dhe ikin vetë. E doja të numëroja rast pas rasti viktimat potenciale të këtij zërit që të thotë jeta është shumë e bukur, mjafton ti të më japësh votën. Por s'po e bëj të gjithë zinxhirin, po ndalem tek gjithë tregtarët e pazarit të ri këtu dhe tek gjithë tregtarët e Shqipërisë, se nuk diskutohet këtu ka të majt, këtu ka djath, me gjithë se kjo fjala e djath, është si djathi, po, pavarësisht, tani, këta të gjithë këtu, e kanë taksën zero, e kanë sot, sot, edhe të vëshën e kanë zero, ta shim thoni mu, qa trektari është, se trektari dhe me thonë të bësh logari, apo jo, trektari dhe me thonë që, ku të kapësh në i klient pamenje që t'ja shtosh në jo, jo që ti të bësh logarin, edhe logaria dali që ti, taksën e këtë zero, të fëshën e këtë zero, votën ja jep lullit, që t'a bëj, a i thot, 0.5. Po pse 0.5 për shembull, dhe jere që sësh 0.5? Se lulli është i lloj dardhe që bishtin e ka mrapa. Edhe ka dy bishta mrapa, s'ka një. Dy gishta, një dardh, dy bishta. Se dardhën e lullit e ka provu Tirana. Ju kujtohet apo jo? Nare, të kujtohet kur shkoj ke furra bukës atje ke rrugë Elbasanit? I thoshte atij furxhiut, më shif në sy, më shif në sy. Se ja, unë kam ardhur këtu të të shikoj në sy dhe unë do vi prapë. Unë do vi prapë. Ne dhe ullim të shpirën e bukës. I thoshe furxhiu, ta e shisë të bukë. Po ti do fitosh më shumë. Si do fitosh në më shumë, a i duke ullë këtë shpirën e bukës, kandidat për kryetar bashkije, dilte me bukë ndorë. Ju kujtohet, do ullë shpirën e bukës. A ka rritur e dira me shpirën e bukës, se që punë kishë në me shpirën e bukës. Dhe i ktheja ati që bledhe bukën. Ti i thoshte, ta pagush më lirë, e do hash më shumë bukë. Do me thonë, ky do ta shiste më lirë, do fitote më shumë. Ky do hate më shumë bukë, do pagute më pak. E gjen dot një ikët ekuacionin se si është ky? E gjen dot. Kur ne vum taksë zero, e vum përpara. Shumë përpara, hyrin fuqinë janar, edhe un bëja gjëra gjëza me Lalin e me këta të tjerë, i thoshë ore, që ky do bëj i premtim. Më të fortë se kjo. Unë nuk e diskutoj, po jam shumë kurios si të ta uli poshtë zeros. E uli, e uli, e një që e thot, do t'ju jap 1000 euro në mujë qdo biznesit të vogël. O, oh. Rapushi, rapushi, 1000 euro në mujë qdo biznesit të vogël. Ti mje votën, unë t'jap 1000 euro në mujë. Ti një votë, unë 12. 1000 euro shë. Tani, duhet t'jesh vërtet, duhet t'jesh vërtet, njëri që t'harrosh se si e ke hap dyqanin, se si e mban dyqanin, se si lufton për dit për atë dyqan, që t'ja bosh halal të djathtës gjithë këtë të papritura që t'presin rrugës. Se Tirana e ka provu. E ka provu, 4 vjetë, loci, fillun prap gropat, dolën prap plerat, filloj gërhasi qyteti që vraponte, vraponte, vraponte. Tani, shumë njerës të tonë, po mimë se nuk do këthejt prap mrapa, kjo punë, do këthejt prap mrapa.
Ore do dalin ata bingo, do hapin bingo, do ata janë makina, po thënë. Do vinë ata të drejtorët e policisë që nxirin në përprita, oficerët e policisë që vriteshin dhe nxirin në përprita se lajmëronin përpara kriminalët që shkonin forca speciale për t'i kap. Sa funerale kemi bërë këtu, këtu, ke njësia 2. Të oficerëve të policisë kemi shkuar t'i nderojmë atje ke shqupi. Kush i vriste ata? Që gjëndeshin komplet zbuluar për balë kriminalëve. I vriste tradhtia, tradhtia kujt? Tradhtia atyre që janë në ato makinat mrena, që organizojnë autokolonën, që organizojnë fushatat. Duan kthehen prapë. Aty brënda janë gjithë farloj hajdutësh, të doganave, tatimeve. Duan kthehen prapë. Po si mendoni, ju mendoni që nëse ndodha ajo që s'ka për të ndodhur, por nëse ndodh, që ata të kthehen, po do kthehen me kuqe me maqë. Se Luli, dhe aty e ka misionin. Dhe aty ka misionin. Luli pastaj, i thonë, Gjino, hik të shi. E të dalin ata dy. Dalin dy bishtat e dardës. Saliu me ligen, bashkë me atë zezën e farave që është për pare, që është Monika. Ke i parasysha të pjesën aty? Dalin ata pasaj, s'ka më punë Luli shke. Luli është kugull e kurdisur. Dhëndri për çku, për nuse. Moment, imaginoj të bësh i dasën ti për dhëndri, e s'të vjen dhëndri fare, të vinë dy krush. Saliu me liken t'i kesh krush për balë, e kupton? E thonë, erdhëm t'a morim gocën. Ku o dhëndri më? Po fle. Ne duhet vazhdojmë, dhe Tirana është në një test madh karakteri i Tirana, qytetarët e Tiranës. Ka 1001 gjëra që nuk shkojnë në Tiranë, pa tjetër se po të shkonin të gjitha, për qatë duesh a unë këtu, e për qatë duesh Lali, e për qatë duesh i ble. Por, duke parë se sa shumë gjëra janë bërë dhe sa janë tani që flasim duke u bërë, ndërkohë që ne jemi këtu, janë 100 kantiere në punë, të ndërpresësh në gjitjen për të hapur rrugë marrëzis që gjithmonë i ka kapur nga poshtë këmbët Shqipërisë dhe Shqiptarve, pikërisht aty kur duhet ndarë të ngjitemi më lartë duke i provuar vetes se ne mundemi apo tak rrugën e shkurtër. Nuk e ka popull tjetër, në asnjë gjuhë tjetër, të paktën me sa unë kam kërkuar, nuk e ka shprehjen e popullit shqiptar rruga e shkurtër të nxjerrë gjatë. I ka ardhur majtunës popullit shkret dhe e ka nxjerrë këtë porosi. Mos i bini shkurt se ju nxjerr gjatë. Nëse gjërat që ne kemi bërë do ishim bërë shumë vite më parë, nëse reformat që ne kemi nisur do ishin nisur shumë vite më parë, sot do ishim duke bërë biseda të tjera, pa diskutim. Por pikërisht se nuk u bën, duke i rënë shkurt, ne mbetëm larg asaj maje ku është misioni ynë ta ngjisim Shqipërinë. Foli Beni për votuesit e parë. Dhe unë ju them votuesve të parë një gjë shumë thjesht. 99.99% e juaja i keni prindrit të panjohur. I keni prindrit njerëz zakonshëm që me shumë sakrifica ju mbajnë dhe me shumë sakrifica duan që ju të shkoni në universitet. I keni prindrit që nuk kanë mundësi të paguajt. E pra, ne kemi vendosur për ju, themelin e një rrugë ku askush për jush nuk parakalohet dot për të hyrë në universitet, nga djali i një ministri, nga vajza i një politikani, nga fëmijët e një biznesmeni, sepse kush e meriton i pari, hyn i pari. Por t'jeni të bindur,
Të gjithë ju votu së të parë, gjithë, parë që se jeni në familjet, majta, djatha, se vota, vota tjetër kundë, përveç se tek 12-ta, është vot kundër vetës, sepse do t'ja u prishin, do t'ja u prishin atë sistem që ka mundësuar që prej kaq vitesh mos kemi më asnjë ankesë për hyrje në universitet, sepse është gjithë sistemi jashtë kontrollit të robit. Asun, as një ministër, as një deputet, jo, askush, nuk e fut dot një nxënës pa merit në një fakultet. Pse? Sepse tjerët e shofin, dhe tjerët e din nga sistemi që ju del në telefon, që ky nuk është këtu, ga erdi ky, kujtja zuri vëndin, është e pa mundur. Të votosh të ashti që ta rihabësh rrugën e shkurtër që të nxjerë gjatë, duke qënë fëmija një prindi që nuk ka akses, do të thotë t'i biesh vetës. Do të thotë t'i biesh vetës. Ndërsa të mos votosh, do të thotë bësh i gabim fëminor. Ideja që unë s'po votoj edhe këta të bëjnë qatë dun, është ideja më idiote. Sepse voton ti, s'voton ti, merësht ti, do t'ja dishti për politikën. Politika merret me ty gjatë gjithë ditës, sepse janë vendimet e politikës që e përcaktojnë, rrugën e vendit dhe rrugën tënde në sektorin ku ti je. Janë vendimet e politikës që bëjnë që nxënësit e shkollave në Shqipëri ose të shkojnë në shkollë e të mësojnë me librat e Fariballiut dhe të Barifalliut, si të mësonin deri dje, ose të shkojnë në shkollë dhe të mësojnë me librat e Oxfordit, Cambridge-it, Pearson-it, si të mësojnë sot. Janë vendimet e politikës që i hapin universitetet për t'i rrjepur prindrit e për t'ju dhënë fëmijëve diploma falso, diploma pa vlerë, duke i gënyer gjithë me iluzionin se do bëhen gjithë juristë e pastaj ngelen gjithë të papunë kafeneve. Dhe janë vendimet e politikës që i thonë stop aty universiteteve dhe që i hapin rrugë meritës për të shkuar në universitet. Tani, natyrisht, unë nuk jam këtu duke thënë se çdo gjë shkon mirë. Jo, absolutisht jo, pikërisht se shumë gjëra nuk shkojnë akoma mirë, jemi ne këtu. Pikërisht se shumë gjëra që nuk shkojnë mirë, duhet të rregullohen, duhet votuar 12-ta. Ore, shiko. Shiko. Ja, se më dole dhe ti këtu. Po. E ti shef Filxham, duket. Ja, shef, e kapa. Më thuj qëfar tërsi, më thuj qa tërsi është nënda. Më thuj. Nënda është nëse pak nënda. Bravo. E di pëse është tërsi nënda. Se bët jashtë. Dhe pranej nuk e ka gjetë robi. Ullu, Gjan. E mora veshë, pashë unë që nga larë, kuptova, e shef. Ullu të shi, ullu. Edhe ato sytë e bardhë drejtoja si dylbi atyre që kruen me patronazhistët. Atyre. Ato sytë e bardhë ngulja atyre që kruen me patronazhistët. Që mos guxojnë dalin nga shtëpia. Ashtu. Ullu të shi, se kemi kandidatët, tu të shi, ullu. Dhe përëndaj, Robi, njeri ju, nuk ja gjeti asiherë kësaj pune. Êshtë gjashtë, tak, bëhet nëndë. Të lutëm. Êshtë nëndë, tak, bëhet gjashtë, dhe pra ne, gjashtë e nënda është numri djallit.
Tashi votove 9-ën, të vjen 6-ta, votove 6-ën, të vjen 9-ta, dhe shkon puna në djallë, kur i thonë muhabetit. Meni seriosisht, duke shloj, është serioze, dhe shifeni, shifeni 6-ën, kush e ka? Kush e ka 6-ën? Mona. Kush e ka 9-ën? Luli. Rëdullohen ato bot 6-9 të deli liri me Salimun. Maroj magjia, ka gjishte. Ka gjishte. Të hullin sirën edhe masnej, takohemi këtë tramvaj Tiranës. Aty. Ndërkohë që ne sot jemi në një moment kur e ardhmja është afër. Maja nuk është më e padukshme, maja duket, por natyrisht duhet shumë forcë për të gjitur. Dhe kur ju them për ato portat nga qellje, për ato portat nga deti, flas për investime që nuk jam parë në jërë këtu, të cilat bëhen sot, nuk bëheshin do të dje. Se e dëgjuat atë, babaramon ke qava pazarit, dhe bëja. Po pëse si bëre këto ti që filli? Po ku ti bëje? Ku ta sillje këtu kompanin që ka ndërtuar Dubajin në një vënd ku s'kishte semafor, në një vënd ku policët e shkret rrinë në përgjët kryqë e hanin fara lure djeli. Edhe i binin gjamit, tak, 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 kaq për bu, kaq për shefin. Ku ta sillje këtu kompaninë që fillon brënda qershorit kantierin për ta bërë Durrësin portin më të madh turistik mes dheut? Kur këtu gjysma pagunde, gjysma s'pagunde energjin. Kur këtu shifrat e kriminalitetit ishin ukubet. Ukubet se flasin këta për kriminalitetin. 112 vrasje brenda vitit. 112 në kohën kur ne morëm detyrën. Ku ta sillje këtu? Ku ti sillje këtu investitorët që bëjnë ndryshimin? Ku ta hapje? Si ta hapje? Aeroportin e Kuksit këtu, për ta bërë aeroport ndërkombëtar. Sepse për te gjithave, kur të sillje këtu, ata që investojnë miliarda, duhet ju tregosh, dakord, në deti shumë i bukur, djeli i mrekullueshëm, po këta njerëz që do vinë, ku do shkojnë? Ku do shkojnë, në cilin qytet do shkojnë? Kur erdhëm ne në kryet detyrës, qytetet ishin parkingje dhe konvikte. Njerëzit shkonin punë, ktheshin në shtëpi, rrinin në shtëpi, nuk dilnin darkë, se s'kishin ku dilshin, kishte vetëm gropa. Dhe sheshet e qytetet ishin parkingje makinash. Si do vinë njerëzit investojnë? Kush janë ata turistë që do dyndeshin në Shqipëri, si çdo dynden tani, kur këto projekte të marrin jetë? Dhe prandaj unë them, është koha që sot ne, jo ta ndërrojmë, por ta shikojmë që Shqipëria, kampione e Ballkanit në turizëm, është në dorën tonë, është në dorën tonë. Shqipëria, kampione e Ballkanit në agroturizëm, është në dorën tonë. Shqipëria, kampione e Ballkanit në energji, është në dorën tonë. Një vend i bekuar që ka gjithë këto burime, edhe që kaloi 30 vjet, 25 vjet, duke vjedhë energjinë, e duke hyrë, duke hyrë, duke hyrë në grobë borgjës, sot është gati të kaloj një nivel tjetër, me dy parqet e prodhimit në energjisë djelore, njëri që ka filluar në Karavastat, tjetri
që fillon së shpeti në spital, me kompaninë e madhe franceze Voltalia, me skavicën që ka qysh në kohën e projektit për kaskadën e Drinit, që ka mbetur ëndër në sirtar dhe që sot falmarveshës me qeverinë amerikane dhe një kompanie nga më të mëdha të botës do të bëhet realitet, dhe me skavicën nuk ka më, ka shumë shi, hap derën, dhi dhe ujin, s'ka shi, dilë dhe ble me euro si frëngu pulu në energjin. Me skavicën, çdo pikuj që bie, grumbullohet aty dhe rri aty. Është rezervuar që balancon gjithë sistemin ton hidroenergjetik. Dhe kur ka shumë shi, uji mblidhet. Kur s'ka dhe është thatësir, uji është aty, dhe kur është aty më shumë se ç'na duhet, ja u shesin të tjerëve. Dhe me tecin e Vlorës që bëhet porta hyrëse e gazit lëngshëm në Shqipëri, që i hap një tjetër perspektivë Shqipërisë së 2030-s, me gazifikimin që do të uli shumë ndjeshëm pastaj konsumin, atë koston e familjarëve për ngroje, ne faktikisht hym në një nivel tjetër. Dhe këto nuk janë çfarë duhet bërë. Këto janë projekte konkrete për cilat po punohet. Këto nuk janë projekte konkrete për cilat po punohet, janë kompanit, janë financimet. Ne sot kemi 400 milion eksporte bujësore, kishim vetëm 100 milion. Eksportonim llogaritë, eksportonim gjithë kjo det, eksportonim 18 milion peshk. Prodhime deti jashtë shtetit. Sot jemi mbi 100 milion, do shkojmë 200 milion dhe prodhimet bujësore do t'i çojmë mbi 1 miliard. Sot punohet dyfishi i tokës në bujësi që punohet përpara se ne të merrim detyrën. Pse? Se të gjitha kanalet kulluese ishin lënë në mëshirë të fatit, ishin mbush me të gjithë llumin e gjithë tranzicionit gjatë. E kush e krijoi atë llum? E krijuan ata që i keni përballë. Se ne flasim për lulin e shkret, po aty është një hata e madhe. Është një hata e madhe se është Saliu me Ilirin që ata kanë hall tjetër, ata kanë hall drejtësisë. Ata kanë hall tjetër ata. Po aty është gjithaj tabori me faqore, me qepe, me ç'a doni tash? Doni të vi prapë era qep, era qoftë Tiranë. A? Të doni. Votoni atje. Votoni atje dhe do shifni që Lali do vi vërdal. E s'do di ku të naloj. Do të apsoj si puna ime. Do apsoj njësoj si puna ime. Kur erdi e bamen që a boni, gjone parë që boni, shkoj prish i zogun e zi. Urdo tani. Sepse e thosha atëhere, kjo duhet bërë sot që të përbaloj trafikun që vjen domos doshmërisht mbas 10 vjetësh. Shive. E ajo vepra e madhe që po bëhet tek Shqiponia do të lehtësoj shumë, po prap shiveni këto zgjuesi do. Edhe pse shkoi ta prishtë atë? Se nuk kanë lidhje këta me qytetin, nuk kanë lidhje me të bukur, nuk kanë lidhje këta thon fasada. Po më lul, me që fasada që ka kotë, po mos e përdor më gjeli, lej flokët pa kref, më bërë. Lej pa kref. Ti gjelin, po. Ti vetlat, po. Ti pudrën, po. Ti oklain, po. Po lej mërë gjitha këto. Lej po si puna ima tëre, ku isha i vogël. Dil haptas. A? Se kuptojnë, nuk e kuptojnë, pazari i ri këtu ishte, po safroj një ri këtu, shi qa është ashti. Këtu duket si sigur është një treg në Kopenhagen, njësoj. Ja ku është. Dhe është knajsi të vish, edhe sigur s'ke atë për të bletë, ulesh, të rrish,
Çfarë do të më thonë kjo fasadë, fasadë? Do jo po, jo po të gjitha gratë mos krifen më, mos vënë më buskuq, mos merren më me veshjen, gjithë burrat të lënë mjekra, të bëhen gjithë kushuritë e mia, siç ishte ai kavajës. E pas kushurinë tim. Grida tha, e ka kushurinë. E ka kushurinë, se Grida i shef nga qimet ka bun. E ka kushurinë. Pandë me mjekër, më shef me mjekër, janë kushuri të dy, po unë jam kushuri me pandin që është tas. S'kam punë me atë. Këta janë këta. Këta janë këta. I jepet këtyre në dorë. Dhe po i them qytetarëve të Tiranës gjithve dhe sidomos atyre që thonë jam i djathun. Unë jam i djath. Çfarë djathi e bën të mos shat ligat? Rrimër i djathi, djathri. Rri djath, ha djath, futi dhe raki, kape dhe i qep, se qepa është e mirë në pëlqete mu. Morë i që fare televizorit kur dalun. Nuk do vitë të të kërkoj krushi, fare. Jam i martum, përfundimisht, është nda kjo punë. Po të lutem shumë, mos bëj gabim të shkosh mbas Berihajt, se do qelbet Tirana prap. Do qelbet prap, mërë si që qelb. Kur erdhen këta, sa herë e morën Tiranën, qarë bënë, e qelbën. E mushën me plera. E mushën me gropa. Morëm tregoni një shkollë, më ma tregoni, hajtë më qoni dikumën, një shkollë, këtë e bënë këta. Një, një më një, jo, qindra si që kemi bërë në një. Kjo shkollë është ndërtuar nga Lulzim Basha dhe Sali Berisha. Një, se s'po flasë për kopshte, se kopshte ishin qamet i zi. Do më thënë, sot, është di, sot ka ardita që lista e kërkesave për në kopshte është më e madhe se kapacitetet. Dje nuk i qosh, nuk i qoshin prindit në kopësh, fëmijën se ku t'i qonin në kopësh, ku? Ku t'i qonin në kopësh? Po unë e gjeta kopëshin zoologjik me Luan që ashin karota mërë, zotni. Karota, hanin Luanët, karota dhe patate, a kuptoni jo për? E bon Luanin me fol me vete. Ishte bon Luani si lepur. E se arroja të drejtoreshë, arroja po qa? O që kjo dhe, ja dhe, ja bim Luanit, që hip Luanit? Që hip Luanit, ja? Ishte një këshu aty, me karota dhe me salat. Ha Luanit, ha. Si mëre ha Luanit, po dhe. Po se këshu ka që situatë, dhe situatë e vështirë, dhe. E në fillim, dhe, ja hoqëm mishin, dhe, se je pëshim këtyre banorve të zonët shkretë dhe të varfër. Pastaj, dhe, edhe dhe në buk. Je pëshim buk, dhe, hajë, dhe, vazhdojmë me buk, dhe, dhe, ma t'ja përvojmë, t'ja heqim bukën farë. Luani çift Luani, ishte Luani dhe Luanesha, Luanesha ishte marrone komplet. Ky tjetër i kështu. Edhe i kishin ra flokët, Luani që i ka ra flokët u skapan ai. I kishin ra flokët komplet, ishte kështu me qime. Edhe Luanesha shkretje shifte, ky shkretje shifte, nuk dishin më ku ishin. Ja kishte sjell Saliut Sultani Bruneit, dhurat. Edhe majmenë nxorën nga Elina Demokratike, demokracia, demokracia Luanët zbresin Shqipëri. I mori futën atje. I bën lepuj, Luanët. Edhe tha, pastaj tha, një rregull këta. I kishin shtru, ja kishin shtru dhe kafasi me plaka banjo, Luanët. Ata asecin do se rëshqishin atë si ajo, pantera rosa, atje. Edhe kur pa ajo që u shqetsohën, ta po ditë në djelë, ta japin patate. Këta Luanin e bën me fëllën e vete. Ore, si të shikni votën, për qërë djathës janë këta, se më shmenin më këta tiranës. Ore, për qërë të djathën. Komunizmi, po luftojnë komunizmi në akoma. Cilin komunizm po luftojnë, më zëmë? Qërë komunizmi po luftojnë? Piramidën e Enverit, po e bëjmë qëndër inovacioni për gjithë vajza dhe djemë tuaj, më qërë komunizmi luftojnë ju, më? Do vinë vajza dhe djemë tuaj, më? Do hynë atje, do mësojnë gjunë e kompjuterit, do mësojnë kodimet, do hapin telefonin dhe do hynë të punsojnë në tregun e madh online, do marrin 1.000 euro, 2.000, 3.000, si ma zotis tyre. Qëfar komunizmi po luftoni ju mërë, qëfar? Cilin komunizm? Unë jam i bindur tani më që Partia Demokratike është
e malkuar nga Enveroxha. Enveroxha, malkimi Enveroxhës i ka lënë në kurriz Saliun dhe nuk ngrejn kokë ata. Nuk ngrejn kokë. Janë bërë qesharak. Qesharak, luftojnë komunizmin. Do sjellin demokracinë. Me ne fitojnë gjithë, votonin për ne. Ti çfarë ke, pse je shqetësuar? Ja, unë jam i dashuruar me këtë gocën, po sikur si jemi mirë nga ana financiare. Martohu, mor, se do t'japim ne lek për çiftet e reja. 1000 euro në muaj, bone i fëmijë, as mos e vrit benin fare. Unë ndave, shtëpi për të dy, pa problem fare. Ti çka ke ti? Pensionist, ja, jepe votën, do t'i rrisim pensionet, po ti ja, i kam sigurinë, do t'i ulim sigurinë, ulë sigurinë shëgjërore këne, rritë pensionet a ne, si bëtë kjo, sigurinë shëgjërore pakujnë pensionet, ulë prodhimin e, qumshit, rritë prodhimin e djathë, lej lopët, mos e shqetë sopë, se ti mjelësh, lej se e bëjmë djathin dryshene, si e bëjmë, me sapun, edhe japin sapunin për djathë, dhe këtyre ju bëtë, nga fluskat, sigur kanë pi uj me gaz, Red Bull, edhe nisen me makina, gjirojnë goma dhe thonë, po vjen ndryshimi, kush ndryshim mërë, cili ndryshim po vjen mërë? Nuk kanë Shqipëri ndryshim për të këthymë mbrapa. Në 25 prill, Shqiptarët në Shumicë do votojnë 12-ën e pavarësisë. Do votojnë 12-ën e yjeve të Europës, do votojnë 12-ën e lindjes Partisë Socialiste, do votojnë 12-ën e mandatit të tretë, se 77 bëjnë 22, po 4 e 3 bëjnë 12. Faleminderit.